A, bre çika jem. Nuk bone mirë që më prune këtu. Shumë po mërzitna që e pa shpinë e vjetër. Kom shumë kujtime të mira, po ma shumë kom të këqija. S'pata qef hiç që më prune. Hiç s'pata qef. O bob, po ma mirë që erdhëm këtu, se atje te oda nalt, tash në këtë dimër s'u po nejmë. E beri ma mirë me ardhë këtu, Se kur po dolmi mi marrë këto dru o bob, njeri mu tut edhe pi oqëve, se mal. E këtu bile i ki shpia përreth. E banëm llaf me Dardonin, ma mirë me ardhë qët dimër me kalu qëtu. Se vallaj bob, kanë ardhë kohë të këqija. E ti vetë pe sheh. Po pse bre boba, mos e keni bo naj sherr, mos, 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 mos keni, mos i keni bo naj sen akuja. Për çka me ardhë ka? O bob, kurkujt kurgjo s'i kena bo, po kohët e këqija kanë ardhë. Bjeri trup çika jem, mos mi shko rrotlla, po se s'po di çka po do me më thonë. O bob, po shku me marrë nanën me çu te mjeku, na dol ai Syla, Po? Syla Belagjia, pe njeh ti? Po, po, po. E goxha do fjalë të rana na tha. Ani? E na prejti udhën mu e Dardonit o bob. Po? E ti pe din mo djalin tënd Dardonin qysh është? S'duroi e qujti pushkë. Qysh more ka vra Sylën a? Haj ma zë ma keq, haj çka ka bo. O bob, s'e ka vra. Po çka ka bo? Hajde shkoni te shpia se u bo goxha. Qyre edhe shevi ju të na log. Hajde, hajde fulmi atje. O, po ftoft ka morë, more kë ftoft këtë dimën. Edhe këtë shkollë mi morë për gjohë për kësine. Mi morë sa me dhe ata më vanu, s'di që o bo me ta, heq ku metën e që o bo, që o maru me ta. O, Sylo! O, hajde, hajde. A i kësaj në burë? Po, po, a moj ta vlasa. A i mirë si je? Je ku je? Si je? Si je? A mirë? Mirë. Rahat? A po ludhë në shpo kalene? Po ka ba, gjallë ashtë. Sheqer, ama, sheqer. Po Syl, që o bo bre me atë problem se një o pa më kallzë Lata. Latifi që një problem se më kallzon ata këshërit, po të di që unë jam ma kryesori pi tyne. Jo problem, po këgja belo e modhe unë i këtu. Edhe jam kon, kon me motër të vetën, jam kon me Latifin, e na ka gju push. Ka pas më myt mua të, veç më orëm një ka duhe. Kështu kështu mirë bën. Kna, push, kna pshtue, po mledhe kush ka push. E na hin kitë luftna. Kush ka push, kush bon push, do të vjen se na në luftin na nis. Më vra se më vra, ja ti ja unë njëjtë kena më vra. Po po kqyr ai më ma ul autoritetin e më ma ul poshtë më emnin, më ma hup, haj s'munët. Se për belagji jam vetë. Edhe për burrë jam vetë, unë i them burrë veti, e ai më më thonë mue, edhe më ka gju ke me motër vet, se ai unë pota me myt vet, po ke me motër vet na ka gju, që edhe me Latifin jam konë qaty këtu prezent ke, me Latifin na ka gjue, sikur mue, sikur ty ai njëjtë, njëjtë jem na, një gjak jem. Kushëri jem, s'kem qa me bo, po duhet, i na hinë qitë bele edhe u krye. Ej, ku kua bash, qashtu rëndë, ka ka një punë, a? Po ato krisi plumi. E për belagji ato kush ka pushkë, për kushëri e kojshi e qa ka akraba të të qa i kem të rrethinës, i kum ndreq do druje, do sene, do diçka ku me gjue. Se Dardani është shumë në shej gjuen, lirë bollit me bo me të rrok, hajtë mytë në ven. I kum di, i kum ndreq do vene do sene ku mu gjue, për me liftu me ndreq, me i ditë për me gjuën pikë, se na s'dim për qaq mirë me gju pikë. Edhe ku të ma shpejt sa të mënësh, me shku me mi pru, ku ka pushkë, kush ma në pushkë në për kushëri. Edhe m'jav gjetë edhe tonve ka një pushkë, e marrë më më mësu këtu. Hajde! E çika jam, na prune të kursit, na prune. Kur e më shumë kallamoq, e gjbaq shumë e më shumë kallamoq këtu, haj zot, haj qysh u bëj. Alo bob, him qëtu pak, edhe çmollëm edhe shpia është pa fshi, pushojmë qëtu të marrmi ajër pastër, ta na shkojmë në shpi. Syl, a di çka bone për këtë punë? Po ti e di ti se di ti çka boni, s'ka nevojë me di çka boni për mua, çka bëj unë, çka marrej. Krejt kush e re më më kallzu, unë unë i kallzoj vetë, ai më më kallzu kurkush. Njëjtë sikur ai me di sikur unë njëjtë. Krejt kush e rit më mi qit në luftë ato. E këna dhez këtu edhe u krye më me këtë punë. Mos më kallzoni mu më bën nervoz më shumë këtu. Syl ishalla kjo punë veç nuk kryet me gjak. Po masi kjo punë ka ka kështu, Neve na vjen gra për çdo punë, për çdo sen na vjen gra. Qysh nuk kryet tu me gjak. Tu nis. Me luftu kem edhe krye, krejt na me i koll ata me qitë prej kësaj faqe. Me likvidu e me zhduk, me këto na ka gjuajt, sikur me të vra ty, sikur me të mue, ai me gjak ka më vra. Jo, po se s'na ka gjuajt me na pyetje. Më na vra na ka gjuajt. Unë atë ka gjuajt. Ja, i mu më gjujti. Për më vra më ka gjuajt. Me gjak u nis kja punë edhe me gjak ka më përfundue. Sikur mua, sikur ty njëjtë ka më na vra, me gjak ka më na vraj. Me pushkë. Burra, mos më bëni nervoz, po shkoni ma shpejt, thirrni me kushëri me çako, edhe hajdi më mdol atje në pikë, e me gjue. Se sot ditë e zezë për neve. Më mësue të tonë me gjue në pikë. Të tonë më mordh ato. Edhe u krye, mos më bëni nervoz ma shumë, më bo probleme ju mu këtu. Ato Dardanin ja duhet me zhduk, ja me likvidu krejt me çako, me familje me krejt. Ato të ka mos jenë tina. Unë i kom marrë edhe u krye. Syl, ti e di që historikisht si familje ti gjithë na ke pas në grah. Dhe unë po shkoj për njoftoj pra ata, e valla e shimi ma vëmë kismet. Aj, kukunon që apet e ka më bo. Qa be o kukunon? A pe dhe më ma kthy shpinën ti ma më lënë vetën mua? Jeni vetën s'loveq. Po që sa herë je të mikë qështu? Si Alia si Dardon njëjtë për mbozh edhe ti. Në dek e kena, si sot si nesa kena me dek. Mos më des ti mua të si si të zanë, si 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 më më thonë, kush e rrit më më kesh mu më më thonë, desh valla kur gjë hiq puna atina të zanë ish konë të jetën. Por nuk jam të zanë, po të tash na jena fajtor për këtë punë. Kush bre fajtor? A fajtor është fajtor, te e ke po Alinë e Dardonin që ishin bo, zingina ishin bo, me fale me atë dhije që kishin panrish, ata gjithë fukare në konë, na jena konë këta të, të të portit, që sa jem në ata këtu të portit na jem. Para tonë vetë, pasuni, na këna pos gjithmonë pasuni, ata do të me konë gjithmonë qashtu që ishin konë zilona, fukaret shkret, qashtu të të me lonë ata, mos me i lonë me përparu, kur me jetë përpara, sa të ke sa këtu, ku i bënën gjithë aty? Na me të ma pe që jena konë. Kur që puna jonë e s'kan s'kena bo. Veç ata janë se me punua me gjadnu me i ditë përpara me jetë. Sa, sa pasunin e këshin bo, ku ale dhe jetën e këshin pa bo. A pasuni këtë me njësi kanë? Po çfarë mirë se ata fukare gjithë bëjnë shkrijet në konë. Qashtu do të me lonë ata shkrijet që ishin konë. Jo më mdol nesa mas nesi më mdol faqja zezë më thonë mu dikush fukaret e kanë gjua, kanë kan pas me mytë. A të kush e mune? Çfarë emni kam mune? A të që zingënjëm konë gjithmonë? Edhe ku me konë? Qashtu pra burrë dhe jetë? Mos ma ktheni shpinën gjithmonë mue. O s'po ki qore, jo, o burrë dhe jetë, nuk ki qore, për taj bo këtë sene. O qetësa, o qetësa, o mos e gotë. E. Po s'po ki qore për pa, pa, pa likvidue, me zhdu ka Dardonin nëse Ali nuk kam qore, burrë dhe jetë. Ja, ty do të me të me të parue, me të me të jetë, si për me të E bo që të keshtu të kallzu për Sylën. E se lova unë me vro, Dardonin. Po? Ja kopa pushkën, Se pik me peskën të bo që Hajde ma shpejt a burrë dhe jo, shkojmë kryjmë punë diçka, hajde ma shpejt. Ka dole e mos mos e got. Pas ki qore burrë dhe jo, hajde. E ai Syla ja nisi me biskot, kam ja mërë tokat, kam i likvidu kejve, kam i mbledh burrat e katunit. E Dardoni tha, ma mirë të vimi qëtu poshtë të shpia, se edhe më na sulmu, e kena ma let. Haj mos o ma keq që na paska gjetë me atë farë belagjije me pas punë apet. Pasha Zotin e ka pas kap Alin për fyti nër syme e ka pas kap këtu plaske. Jo bre çika jam une këto kur këto gajle nuk më heqen pej kur jam kon i vogël e dej që tash kish e marova e marova odën atje nalt që mos thojn që në shpia vjetër e s'po ka ku rrin e Vallai bre çika jam për mu këto janë shumë ran po mërzitna shumë nuk di qysh do m'ja dal as di qysh do m'ja bo hiç s'po di qa me bo. E bre çika jam kjo shpi Osht ka veç kujtime të këqija për mu. Kujtime të këqija, hjeka, probleme, telashe, qështu ku jeta. O bob, bonu i fort qashtu qysh je kon, gjithë. E mos e baj gajle këtën. Po po munohna bre bi me, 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 me kon i fort, po nuk po muna me, me, me nejt i fort, s'po muj, nuk po muj. O bob, odën dy opa beki larg? Hajt se na shkojmë apet. Odën kurkush nuk ta merr. Po kshyr me kthjellumi që shpi, edhe kshyr me e bimi nanën se edhe ajo s'u të mojt këtë e fundit. E do të me ja dal diqysh. Ani çika jem qysh thoni ja bojna, po me Sylen puna keq është met, nuk di nuk di qysh dojna me ja dal. E Dardani ku met, ka shkoi Dardani, s'po duket, ka ka hupi Dardani. Bob, u nol shivi, hajde po. shkojmë ka shpia, edhe ta na bisedojmë. Hajde. Hajde. Qyre çika jem qëto dritare i vogël kur jum kon, baba e nona dalshin qëtu po më kujtohet. A be bab, po më ban pishman që të pruna. Po ma mirë, apet ma mirë këtu, e kalojmë ty qysh. Qysh të kallxova o bab pak më herët, Dardoni vjen se është e lyp Kolin n'mal se na hupi atje. Po i na paskit marrë ftyrën bre, na paskit marrë. Ku, ku ça na paska gjetë bre, ftyrën na paskit marrë. Valla bab po, m'iki pi dorës, ça me bo? Edhe dorën bejki ma ka ngre po. Pak rëndësi dora jem o bab. Po ishalla e gjojna Kolin e bacit Bajram se vallahi marre. E mos ja le Dardonit se unë i pata fajet. Qysh p'ju nxonë bre fëmija mi këto taksirate kështu, marre me një Bajrami që ja këna hup Kolin. Ku, ku? Ajo është burrë i mirë. Na ka nimu. Kejt e di o baba em. Po ça me bo, s'jam msune me kuaj. U m'iki pi dore. E ma shumë u to që vallaj bob, po më rreh Dardani, po shyqyr s'më rrehi. Qysh mër me të rreh Dardani? Ku guxon Dardani me të rreh ty çika jem? Pasha Zotin nuk guxon se druhem. Nuk guxon me të rreh ai ty. E be baba jem, shyqyr që të kemi ty, e të tutën ty bili pak. Be, ku ja ky vena? Ku pra dektos në për këtë veni ku jash? Ty mos të intereson pe ku ne ku more qysh ku more. Ku me zëpu në këtë farë veni i moj do gjo që tu, do desene do diçka. Edhe do plane do diçka i nreqe që tu ka pak. Kush është ai që nuk pension ai këtu mos e kaj më hollës. Po qa që për ty po të interesojnë, hajtë të kallzoj më vëndi, hiq më tani. Qa që për ty po të interesojnë punët e mia, qa bëjnë e qa më rejnë këtu senet mia. Kam për merë të në pyetje këtu, t'ja muje unë më morë në pyetje, ajo më më Jo, jo, veç më dojnë veni se ja ban gjitha shkë. S'ko nevojë ti me ditë senti, a veç hajde ti me mua dhe u krye. Po tu ta sigurë mos më na vret kush më na çun këtu, s'po di në vend. Po s'ki qa tute se në vend temin jeti. Ku që ko me asyl? S'ki qa tute është e heq, unë këtë vend e ku morë kejtë e ku më zëfu, këtë par vend. Edhe këtë s'ko nevojë ku që kel ko me asyl. Me këtë punë s'ki qa merret, s'ki qa tute është e burrë dhe. Po të gjithë ishe tut. Qa pa tute që burrë dhe. Në të këcilë pa tute është. Unë e këtë gjo, krejt i moj këtë vetë mija t'janë, sanet e mija shpia e më kjo. Mos i mbela do të më tute. Po jo mos ki qa tutesh. Gjithë më ke ngue latet, edhe kësi ueve në gëm, mos ma plas zemrën burrë dhe. Gjithë më ke ngue në gëm, apet edhe kësi ueve në gëm. Kja e di gjithmonë qa ko këtu, kja shpije krejt që apishe. Krejt tem të të këtu. Krejt e ko morë tem të të, edhe kësi ueve latet në gëm. Falem në shumë edhe me, me ty e me të tonë inshallah, falem në shumë latet. Edhe kësi ueve në gëm a burrë dhe. Po më ke ngu gjithmonë edhe më gën apet. Na bashkë na kun gjithmonë, na kur si na do pi kësaj pa punë. Unë bashkë mirë se kevi, inshallah ka përse me të mirë. E kryna na bashkë, ku e këna nis bashkë, bashkë na me përfundu e latet. Inshallah, inshallah, hajde. Bashkë na me krye, hajde ka da dole, qyre qysh e kom nret, qysh e kom i dis, edhe gjoni qyrëm. Pak ishe më me veç nreqit, ka gja mirë nreqit. Hajde, që është e përnar. Po, po, qyre kja shpije e vjetër e bëll, e të të naj kopo, e mirë e bëll, unë kom punu pak me men, kje ko me podrume me krejt gjoni kam anina për mas, bilmetin e kanë derën për mas anina me bilmete me krejt i kam anina për mas. Me qilere pas, ha? Po, po, me qilere, me krejt i ko, të tëna ishte. A po Pak është e podrum, më veç, po me podrume me krejt i ko, të tëna. Që edhe këtu e kom thy pak derën, kur ti ish mbele për shembull e dyrt, i kom thy ka pak, për me gjuhë kënine, për tash unë mbele jam, me këtë sene, me të tëna, që shtu ka pak, po duhet. Tash për me, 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 me mojt ka pak po duhet vëlloj, se s'po moj halo veç vetën, te s'mi ke do dit nuk mirë dhe hiq më mi mu. Se me të puna ka pak, ha? Po edhe me kitë thik, po, po nej ka pak rast nevoje me bo më mdol, kush më mdon për josh, na s'kam sen orë, diçka bili me që to mirë na. Pas ke peme, o bërë. Po, po, të tëna jam, tëna, po, po, tëna jam, tëna, që i kem të tonë bashkë, na bashkë i kem të, Shkon me shnush. i këqyrëm bashkë, unë e belaqi jëm, unë e menej këto e sene të tëna i ku menue se qysh ku më mshet tek më mshet, nesa mas nese më gjujna mjeq, kush, kush menon që jetoj unë këtu për shembull? Njëri gjallë se din që unë jetoj për shembull këtu banej. Se s'kom prek sen që pa e din mu, mu dallu që jetoj këtu në banej anej sen. Kush se din që banoj në këtu? Po të ke punë të jenë të donë shefe, Po, u, krejt i kije të në venet ku më mshetë me i bo pika për shembull në sen, shlirë, ku dush, kush njëri gjallë se din që unë që tu jetoj. E kom morë për qata, për qata unë e kom menua pa, kom belagji jam. Ne i ki për mas, dhe Krejt me dhene, me lëpi, kam anena e për mas. Krejt, tëna. A peshe belagjia letë se ko. Jo, pe di, pe di, po s'po Unë e tëna senet mira atje poshtë i kam. Po po më duhet me ardhë ka herë kanal. Që mos me, mos me, se çdo i dyti po do më më gju më mytë. Për ty je ma sigurt, ndihesh Po ma ma i rahat. sigurt e ma i rahat e me të tëna i kam qëto, po duhet vallojë në Latif. Çdo i dyti, i treti, po më duhet, po duhet më më gju më mytë mua. Po ç'a bërë, që shpo jetën të këtu i vetëm. Në natën të mjetu ty në shaku zuft. Jemi nejtë të këtu e rrether këtë vend. Po qa ki më tut? Krejt tëna këtu tëna i kije, me pushke, me llavaçke, me krejt i kije këtu. Tëna i kije këtu. Kam këës se tëna i kam, tek e funit, këës me te. Me pushke, me llavaçke, me tëna i kije që tu i kam. Qa ki më tut më ne? A pe të vetëm mirë këtë? Po qa me bo tash më ka ra hise. Jem him bele me këtu se ane, po më duhet me nej që të veç vetën. Rob të kija atje këtu vetëm. Po tash s'kije çaj bën, po duhet vetë që të mi gra. Nuk është lehtë me kon ka shtrin. Se me kon kejt katuni ishin bo belaxhi sikur une. Po e syl belaxhia thirret në këtë vend. Duhet me kon belaxhi, por kur më të thirr emni. Jo kollaj se ki, ca këtu po kuptoj veç. Shtirë, shtirë po më duket për ty shtirë po duket vendi pa. Nuk është qaq kollaj Latif Oga. Me kon belaxhi sikur une për shembull. Po se me kon krejt ashtu qysh jam unë belaxhi ish bo gjaku dej ngu. Po qa jep që krejt këta kanë qëllu do të lig, e pe këtyne të ligve unë pasunur. E, pe di, pe di veç. Edhe ku më bo ma i madhi i këtij i kësaj rrethine i kësaj veni këtu. Edhe që kem të Ka më thirr emni Sylejman, o qa këtu në këtë vend emni. Sylejman Belaxhia ka më thirr këtë vend. Hajde këqyrëm gjonë ka dalë dole që ne kam gjonë. Po po që të i kom qy gjonë i kom përma. Si bre, se që mite ka shka nërë ka shtë mirë, ashtë veç pasonikat i kanë. Po të din, Latif se unë belaxhi jem konë, jem konë bele me njonin edhe kom pos m'ja vro vllon. Pas ke shumë. E tha pja i ku tha shpis, tha po, e tha po të dho që të mu sen së më vynë. Këto qeremide veç i kom lonë që të tha, po ne di që veç pasunikat i kanë këtu se sen së më vynë mu, sen, veç pilo, veç pilo që të pa, hajde këqyrëm gjonë e lejtë e qeremide ti. Hajde këqyrëm e lep të vjeta se çfarë lep që ku bo, çfarë vjeta, hajde këqyrëm. Hajde qymë ka dole. Hajde Latif, hajde. Hajde Latif. E, mashallah i kë. Po këtë jepësin ka shmolle, ka e bëra, kur do rëtje ka shpejta. U e kom ble Latif. I ble ku, ku blen të gjatë? U ble Latif Pasha, hajt kallzëm ti mu, me bele ku morë. Me bele ku morë. Ku, ble, ku blen Pasha, hajt ti kallzëm ti mu, ku blen Sylejman Pasha, lëp. O Latif të mos e mu është ti mu, ku i ku morë të gjoa këtu kësine. Ta peshe që të bikun e madh që perruku, qora peshe. Që ku larm ja. Ha, që to ku po plan me, me dhezë një zjem këtë të madh e që to me përgjit mishin. Kna kna të vesh. Pas tani ti mos e merr me këtë senet mia ti, ti e di që çfarë zingin jem kundën e gjithë. Jo, jo, pe di, pe di. A një të hurë që atë t'jau hiku që të bola. Peta, po, peta, më zet. A që dhe po të më pak. Jo, jo, hajde se i kryu në këtë. Këtë e ka sia, ka kanë të vekle. Që, që. Pas e punë peshe vikë, po na peshe vesh. Krejt, ish pas tani që. E, më Latif, a peshe o Latif? A peshe posh, posh, po vetë po më duhet mi krye do punë dhe sene, vetë. Jo, ti me di, me di emergjencë të mvallë, po. Vetë po më duhet, po më duhet, vetë po më duhet pasha Zoti mi krye do punë dhe sene, vetë. Posh, posh, po po më duhet vetë mi krye do sene dhe, dhe vene mi nreq e mi i di. Këtë mi që aty për jashtë, se këtu po më vrohën gjoja. Burri për shtë punë konë që punon, ajo që të konë hënë dënë. Po, po veç, po kujta që posha i ke prek në erë me këtë dur të gjoa, e këtë grazhdi e këtë sene. Po edhe unë kisha pru naj punëtor më mi krye këtë punë, këtë sene, tëna këtë. Po nuk u xaj, se jam bele me qëto sene për shembull, për që ata nuk e bie në kërkën këtë për shembull, mi kallzu se çfarë, ku jetoj e qysh jetoj. Për që ata unë s'guxoj me pru këtu kërkën. Veç ty të besoj e të kam jaran, e të kam shok, e tëna, po, po, ti më nësh më mi krye që të sene ka pak, mi qi gjove ka pak që sajtë e mu enë, se mu e nesa mas nese del diku shumë vret, unë me që të bele e me tash gjithë hënë e dënë, unë për që ata dhe jem zingin, për që ata më thirin poshtë. S'kam shumë kërë, dy vena mi këshyrë veç. I këqyr, i këqyr, më nësh ka pak edhe unë të nimoj ka pak që sajtë të kam jaran, të kam shok, që sajtë i këqyrëm bashkë të tëna, Jem që sajtë e bashkë, nuk të lo veç vetën. Jo në me të një mut një mëja të gojtë më s'kje, se ka të në hokën nuk e kanë një mu Latifi, ata shë Latifi thojnë e ka pra sylën. Na bje hi e keshe neve ashtu. Qa është bre Latif, falemner për teje të rrit njera që më në gjithë krojnë, edhe unë e vetë në resh na pak e të disna, ti, ti në resh i dësene, besa që kejt, zengin ke me konë që si kur une, po. si une qysh jam, posh, bashkë na me nejt mi ku më dhonë kallamoqe, lëpe, dhije, tëna, kuale, tëna ku më t'i dhonë vallohen, ku më ta në gjithë krojnë. Të rrit njera, falemner shumë, po jo kes nuk ta lo, besa që pasha Zotit ku më ta lonë keq. Kam shok, kam jaran, më keni mu gjithmonë, falemner edhe këthyove, një më, ma në gjithë ma krojnë pak. Në ku është tira, ku shumë një mën? Ta dish që pasha Zotin ku me nimue gjithmonë, anë e dënë, të një jetën ku me nimue. Me sa ka, gjak, e sa kam kime në krye ku me të nimue, besa. Dhe që me të me zemër po të nimoj, e që më mund të shka të s'kini vë, veç po të nimoj për dashamirësie që jem bashkë e le rrit një vende. Po po falem shumë për ti Latif të rrit njëra Allah që për bleft. Veç unë e kesh nuk ta lau kurr. Ta peshe qysh e mron këtë farë belejen, këtë farë sene. Mo tut s'po tut na burrë dhjet. Po nesa mas nesi del dikush e mvret, e më del zoni zi edhe ty, edhe akrabos teme kushërive tona, në tëna unë na del zoni zi. Eh. Jo, tash s'po dihet hiç. A nesa mas nesi njoni pe aty në dyve del e mvret, A dhe të më gjujti? Unë e pe di që për me qef po më nimoni si ti, Latif, si kushërit e krejt, unë e krejt në krah t'juve një kum nis pa. Se veç vetën e s'kisha mujt kurgjë me bo, hiç, sen, kur në sen s'kisha mujt me bo veç vetën, po në krah t'juvin. Edhe në përueda që po flitet për mua kësi sene që, që krejt inati ma kanë. Pasha Zoti krejt inati veç ma kanë se kush për shembull s'ko qef as ty, as mu më po mirë. Eh, to ma kanë inati. Krejt. S'do me ngu hallkën që thojnë, ngallja atyne. Po s'kije çka Latif. Sot mujmë bashkë, e këna nis për shembull na dy bashkë, na nimofshin kushërit mirë. Ata për shembull i kum thirr. Me ardh, kanë me ardh. Si do me Ramadanin me Dadanin që aprat punë kështu ka shumë, ata bëtë fukara dek tjena, tha që s'kan pas, s'kan pas as pas një asen. O mos me përmen ata qenë atë mue. Kur atë kum kallzu emrat e tyne mos me përmen. Unë e di se çka janë ata, kush janë ata. Qa therë puna me ta? Po gjithmonë ata kur kur kushi s'in kon për mue. Ata fukare dektin kon për mue. Edhe kanë me kon, unë e dën. Krejt atë pasuni e çka kanë unë kum jau marr. Me qëtë zemër që e kam unë kum jau marr. Se si lo ata më mëqu, më shku për pjetë. Kush bre, unë syl pasha me, me shku me ra për të. Jo, jo. Jo, më pasi lon ata hiq me jetë për pora. Unë e kum i myt vetë. Qëre Latif qa është puna? Fal. Veç ty të kallzej. Hë në dën këta Ramadanin e Dardanin këta shibel i kom pas. Shabanin kur e patëm çue mësit për një vllo të Shabanit Po. për çikën e, e, e Ramadanit. E nuk ja kanë dhanë. E këta iri i kom pas shibel në sy i kam hala. Pe atëherë që s'ja kanë dhanë që duel zoni zi atëherë që theshin Shabanit nuk ja dhanë çikën, nuk ja dhanë çikën, nuk ja dhanë Ka kesh çikën. në kush e Për atë vllo. Ka kesh në kush për këshinë. E ato që e kanë ik atë çikën që ja kanë ik Ramadanit. Po. Ato ja kanë ik. A ki tjetrën. Kun s'ka me guzu për jetë me dhonë, se s'ko me i lonë unë. Unë kom i zhduk ata kom i faru krejt me çka ko. E atë çikë s'mo e lonë kërkun mu martu hiq. Ja të pasa pëlqy ajo çika, ha? Unë e pak e kom pas në qashtu ndë Ke pas muhabet me pa ta. muhabet këna pas të kryeni atje poshtë me to, e do llafe, do muhabete në rrëshë me të, E mos e ke shumë se ta. ja hiq s'kom qua. S'ke thu dhe herë. Ja, s'mo hiq, shibel i kam, pe atë hershit, unë e shibel i kam. Se s'pja ik pro. Hiq as ja viku mo hiq, pa ja mu martu kun, pa izën e Sulejman Pashës kur hiq. Kun aja më dhonë s'ko. Veç unë kur të, unë kur, kur do punë, Inshallah. me dole aja dikun ka me dole, për ndryshe aja kur me livrit s'ko hiq. Pas e pas muhabet me ta bashkë me çika? Kom pas, kom pas, unë me të pelorti kom pas, qa për të ndresë ty unë qa kom pas? Ti dile që kepe për ma holle për të në unë, që ka pas ma llafe muhabet të kryeni me këto, me mue. Jo, jo, i thamë unë. Qa ashtu dile thuje ti krejt që kepe në të në unë që unë e kom pas llaf me të. Edhe mos ma, mos ma sill ti mua këtë me rrotlla pa rrotlla. A nive? O të zanë. Po s'është aty puna e dhantit e zhantit. Se se ku, ku marrën e nuset e të ka fukaret. marrë fund veç. Po ka marrë fund ato aja punë. Po ato në kurkun se lo mu martu hiq. Unë ato hiq se lo kurkun. Ku marrën e nuset e fukaret bre? Ta ta qkret bre. Pa ko, po ka ko faj, as ko faj, unë veç jem dol e kom rrejt për shembull që kom fol të kryeni. Unë s'kom fol me ta hiq të kryeni, po kom dol e kom rrejt, edhe ti del edhe i thue që kom fol unë me atë me atë çikën të kryeni. Po, qëre, unë e që të rrejt, ty, që të thash për shembull kom rrejt tani, në mos gabo më mdol ti më më thonë për më holl ka rrejt e s'ka rrejt. A njeve? Jo, si kallzoj, i thamë E. se ka pas me ta Dele, muhabet. po ha, qashtu dele thuje. Ka nejtë e kryeni, ka po të tesha, ka fëllë, krejt ku të thonë. Qashtu thuje ti që u dol të kryeni anë këninaj. Se veç me ty Latifi bëj këtë sene. Se me bo më mdol naj fjallë e kije që pej tije. Më të muli, më pështaj gëja Latif. Me këtë sene edhe ti pa më bën nervoz me këtu. E kum dashtën e keqi. Unë s'ka zë gojë më s'ki, se e rakat jeni Po gjithë po ma bën edhe këtu sene ti s'di qa po mi përmend këta farë qenash, ata farë. Ata farë fukaresh. Shesë, hajde shkë, mesëm. Çfarë të hesni bre? A di që këna me gjuhë që tash? Hajde se që ta këna me gjuhë, edhe ata veç që t'jenë orë dhe ata farë kusherit e Po mi. sy, hajde se në thashë me ik, po me shkë bërën, fate ka ke marrë venën. Po mos jep se me të modhë, hajde sa të qetësau. Ku i kallxova edhe unë këtij farë laskuci që e, e kom dash këtë motrën e Dardanit. Këtij zemra kurrë s'ja len hiç. Shkon kallxon. Barku një vend s'ja len, këtij kallxon se që, që e kom dash këtë çikë. Edhe unë e bona budalla i kallxova. Puh, s'di ça më koftë edhe mu. Kurrë s'ja mon këtina goja hiç, ky shkon e fol tash. A p'i sheh çika jem këtë bunar? Moti e kena pas qelë. Bile i ri jum konë atëhere e ju nimojsha une, ju nimojsha argatve, e jum konë hije me prashit atje, se u deshke se gur na dul, se kena hjek na për ujë. Edhe tani pat rrshit një guri, bile kogja fort m'ka pas ra në shpinë. Po më pat përgjak pak, e tani mo nuk më lanë me hi, e veç më lanshin me ju bo hyzmet qëtu, e u gëzum tani kur e qelëm, dul ujt, e bonëm, bonëm zjafet, bonëm. Kena pas pre, një dash e kena pas pre. Qa që u gëzum. E thirrëm shokë e jarana, se larg e kena pas bunarin, bunarin s'e kena pas, po kena pas kronin atje. Kronin e kena pas 500 metra prej këtu ujt u deshke me bajt uj, me krah. Për me pije, për me, me la, se gjoni çoj shumë me pi atje, gjoni çoj shumë me pi. Qështu çika jem që kesh të të kallzue, e baj shumë ujt me krah. Edhe boll pak kena pi ujt taze, se u deshke, u deshke me, me marrë ujt para dite, heret, E bo vaki nuk muj shumë s'ke shumë kohë pej punëve tjera nuk muj shumë me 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 shku me marrë ujë po ujtë e para ditës bëjke vaki mas dite po po edhe na kshon bëjke vaki e pi shumë. E bo shyqyr që pas me ardh se vallaj ti e din qysh i lajshmi teshat u deshe me shku te kroni n'at ftoft bili qëtu e kena që dy hapa bunarin mi la me qët ujë. Na çika jem kur jena kon të ri shkoj shumë ja bi shumë nonës ujt pej funit malit atje ku ko kroni E nuk pritoj shumë e bi shumë sa hora këtu. Ky Dardani pritojke mu zhdirë pej ode e me ta pru ujt me i la teshat. E vallaj bob u më çojshin te kroni mi la teshat. Ai kaniher vallaj edhe goxha ftoft po është. Durt për të më dhihen, ça me ba? Ti e din vllaznia qysh janë. E moj çika jem. Qysh po shkojka jeta sa çel e mshel sytë. Jom kon ma i vogli këtu në kabile gati. Po, tu shku një, tu shku një, meta mas plaku n'mahallë. Ma i vjetri, mas plaku ju met. Plaku i mahallës ju met, a p'i sheh? Qysh po koka jeta, qështu po shkojkan tu ndrrue. E be baba jem, ku është me mrri pleqninë qështu si ti? E me shiju. Po kanë ardhë kohë të këqija, o bob. Ishalla Zoti hajr e ban. A p'i sheh çika jem qat, qat dritare që atje dalke nona në dritare e na lujshëm, lujshëm që sajde me thmi, lojnë aty në heshit që jenë konë, e na therke, hajde, hajde, hajde me hongër buk. E ngajshëm të një nga tonë, vë, kush po nga një pari me, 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 me ndonë se u deshke, u deshke sa ma shpejt me hongër se ta hangshin nuk ta lonshin, truhen s'ta lonshin. S'kena pas gajle si thmi na këtu në herë. E be baba jem, mi pas vjet e plakit e gajlet e fmis. Amo shka me bo që jeta s'po t'lake qashtu. E ma mirë se fmi mu kon s'kesh këtë dynja. A dalim bre Nuri çika jem dalim që nena bërë të kah dyrë se ka pas, pas ka marrë molli me, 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 me po. E mëre lu, lot, qëre çfarë pushke kam? Me kitë pushkë trun tëk ja qet. Me qëto bobë e babgjysh kanë vra qena sa kanë mujt. Me telefar qeni që jenë mirë i kanë vra. Vëre, me qëto qet pikat e bam! E likvidon sa ora është du. Edhe Dardanin trun tëk ja qet. Edhe e ke bo një pushkë më të mirë diçka, po edhe kja është e mirë, telefar qeni kanë mujt. Dhe është e mi që pasht. E mirë e boll. Punë na kryen sa duhesh. Me qëto dolëm edhe qesëm gjujnë pikat u kuj kem, që i kum nreqën e pikat me qëto dolëm edhe mësuhem. E veç emrin e ko pushkë se ke mund për di shasht. Ku na pja kesh ti pushkën bre? Ha? Vo e syllë në sen sa kesha veç e ka çka s'ka, ka telefar pushke. Me qëto këna mu mësue na, me e mirë neve s'na vyën sen. Tash e mushi edhe pluma, edhe me qëto këna mu mësue me gjunë pika atje. Vllai në syllë e bashkë mi me gjozdi veç, na shta mësuna ty qysh ka ta dole. Mere këqyre. A me të këqyre veç pak bre? Jo, ke mirë e madhe ka bërë dhe ka e ronë. O qenë, po na vret, bre, pëlque mëre se si jetë i pushkës. Klisi mre vetë. O, budalla, thash e musha në këto. A ta kon fisheku, a? Po, valla. Ti bëne pasha ditë. Po s'diti me alo me gjuhe të me të, hajde që ta shunët në Po të me të me të rakomë me të mos sakat. Po li Allah hile, se s'di me gjuhe alo ti mundësu me të. Qëre që të e fisheku. Qëto, a? Po, edhe ai Dardani nuk të pret ty qysh në gjetë fishekën qysh në gjetë. Edhe ra për tirë qysh tap, edhe qatë në pikë, e ngre këto hekrin, se këtu ngre të alo. Të e trus, a? Po, që mos me ke, e që tu e kitë për mja qitë gishtin. Edhe qatë në pikë. Shej. Pre, po në shej, edhe e vret. Ai nuk të vret. Po gjuhë ka dalë, pra qunë pa Ai nuk të vret, he, Dardani ai të vret në vend. Ai lut bolli ku të bjen të myt në vend. Qyre qysh mushet? E tani me gjuhe. Qe! Po s'duhet me të lumë me të livrit pushka! Po me majt! Me kom burë për me majt një push. Po të shëve ka vesh e gëzume. E, po duhet me dit. Qyre Dardani e qështu ai nuk, nuk të vjet, ai të vret! Po me më shashtit. Po qu, qu, se ai të vret, ai të ki vra dhe tash. E. Mo me qytë ishte më vra, kuj kuj me i me men. O, unë nuk e po ta për me të vra, po Dardani të vret, ai nuk të pret, ai të vret në vetë, po unë e që po ta që me, me, të, me të shtrue. Edhe hajde të mësaj se një me, ju kryet se keni kur kujq. Qyre, që të mushët, Se ma këni pështjell edhe kryet edhe mue. Edhe që të herë pa të mësaj, që të mushët, se më të rëkë që këtë pushkës në vend mës. Anive, që so herë jam të të mësue, edhe kësi uevi pa të mësaj. Qyre, që të mushët, a u mush? E, e ngre me zhollë, edhe e qëtë në pikë. Edhe gjuën. Aj Dardani nuk të pret. Jo, di që Dardani nuk më pret, veç kur e e mushë ka dalë dalë, feshek edhe që shumë the ku m'ja bo. Po çfarë të mushni ti e, ti e pe pa që po të më në mytë bre. Pa e pa hiri keja, s'ke ku me di sot. Po s'din alo ti me mirë me përdur, dej sa të mësoj në ka dal ku më të mësu sa ura si qpejt. Ka dal dal mësoj inshallah. Qesëm pika atje, qore? Ujë të përna gjurë Allah hile, se ti të e konë gjithë. Nuk po guxoj me se ka shtëpia që nenaj, nuk po guxoj me të mësue. Po që to i kom qitë që të ulla, që bloka që të mësuem. Qore, unë më ta mush njëherë, nuk po ta mush, se e pe që po të më na mytë, një det i ke më mytë. Jo, jo, inshallah, s'mi pas të thët. Po, qështu të mësuesh, ka dalë dole, ka dalë, po, qështu të mësuesh, Dardani nuk të pret, ai të vret, dhe të mësuesh, ti ai ka me të vra. E qysh me thonë mja bo këtë dhe herë? Qëre qështu e qel, po. edhe mush fishek këtu, e ngre këto më zell kënal prap, edhe e ngre këto kështu pap. Te konë në fishek shumë, a? Po, fishek, kjo mushet, edhe qetë. Në pikë atje. Qështu edhe e gjuhën, qështu mësuesh. Valla si po më duket kjo pak shumë sa më dhe pak e ron. Ma mirë ku me revolver me gjuhë dhe ma e vogël dhe ma kollaj një më më shok e më shif. Çfarë revolveri pas mund e mante e vogël e për ty? Ma mirë me pushkë, atë qenë e myt ma kollaj me, me pushkë. E, edhe këqyr ku të mësojnë me pushkë, e, e revolverin. E, qështu të mësojnë, qëre? Që tu e ngre, se që so jam të ta shpjegu e sens pa merr vesh, hiq. Edhe që të tap, edhe i mëshon. Qëre, qështu? Merre provu. Ti vetë diçka hiq, diçka s'ma mush synin. Hajde bash. Që tu e ngre? Po. Që të mpi. Qështu, ha? Po. A ku të me provu e me fishek qëtash? Hajde një fishek me provu, është një ma shumë. A ma ta mushë. Qëre provu? A tha për është në detën lës, a? Po. Ka dole, qështu? Qështu, po. Po, që edhe pak më nalt. Që me mshel synin në një Po. po. E ke ngri, po? Po. Gjuj që tash. Oh, ma the shpotën e krojt, bre. Qu mëre, sa ma mëre, tyre mëre. Ma the shpotën e krojt, po. bre. O, s'din Sa ka halote, duhem, po. halote s'din mirë më gjue. E më mësue. E, Era po që po të ndërë këtë gëzume. Me gjithë që e ke bo ti që tash, Dardonin vend ka vro. A dhe në s'fare e po të ndërë, ta s'fare një jesë mësë. Po lije la ile se kur s'ke më mësu hesh me qështu se me që të gjithë ti kur më mësu s'kije. Ku të vetë ty Dardoni a ke gjujt a s'ke gjujt? A s'të vetë hesh, a e pe me dy gjujt e pat më na myt. Jo e pe, vaj, po s'me... Edhe kur kun s'ka gjuh hiç, s'ka pos kur push. Po s'me ko qani shohë, E. s'kishe pra që përshta. Po letë se vetë e mushun e vetë e ratoj këtu. Ku pa pejnoti? Kur dy burra nuk i po ta në rrët? Ku pa? Për që ata kejt vetë po më duhet mi kry këto sene. Ke gjithë majni, për që ata ju këmë thirrën e. Më mësu e mi mësu në pikë, pas e një të mësu më të të që, kur? As keni më mësu kur? A se sem ke, tje mos e tët, mos e boj gajde. Të mësuhëm. Valla me shtë gjithë se kur më mësu Latif s'keni. A njeve, as ti as ata kushërit e mi. Qëre të mushtë e mjere e kje, që është mushtë e kje dhe mere gjuj. Ama, hajtë e qyre. Që është të me bo, a? Pa. Që të nalë. Ua, Latif, që tha jam të të mësue? Po, më sa ka Pa thënë. qua la hile? Qu, mëre, mëre, të zanë, mëre, mëre, mëre. Drejt, që Që dy herë jam të të Se ma mësue. më të ndëreq. A dhe që, më mund jem të gjoj e kështu i gjone, shkën e vetë, jëm se në me the gjule. Të gjoja? Të gjoja vjen dardoni të bën, pastër në gjove të bën. Të prenë të grinë. Koll! Që që ke desën, më sa ka thënë. Burri që e burr, duhet me di që e pushka. Ti be kena pas në armë me korë në dërë, synë. Po, Kena pas e poshtë në dërë këtë zume. po duhet më mësue. Sa thënë s'kum ditë me gjuhë, po po duhet më mësu me gjuhë. Këtë si dulla veç. Hajde këtu. Hajde edhe herë të mësoj. Synë në tipi nuk kemi që një farë seneve, unë është kam që mira të gjonë edhe atë vit. Unë për një mes me shpinë e krejt. Të s'farë për të pune. Po çfarë gjoja alla ile? Po hajde të mësoj. Po më bëjë, po më në kërë kërë zume, se më mësu vete hova, së mësuna, së mësuna. Synë, unë e kam ditë me shku për shpi këtë me jetë, se s'kam që mos edhe kështu bo vënë. E nisa kështë me të vje dhe mësë me katalore me këtë zume. Çfarë shtëpie bre ti? Të lisi me më shku unë gjatë më nërë. Në vend vras. Ne ko këta nuk Të e lisi në alotu. Po se keme me, po si do fiqi i krejt. Unë gjatë të Po lisi. se po s'ke pishtë e ke bu përdorë Unë gjutat. Po të këtë zume këtë thotë të drejqe mu. Unë gjutat. Të lisi tash më mund qatu. Unë gju. Mund me, po të një mesë se ke, se ke mirë heq. Unë gju kusam të vras në vend vras. E runa. Më të vret hiq. Syla qa ka bo me të zona. Mos ma dhe të këtë zume se të drejqe mu. Më të vret. Më të vret. Po këtë ko ke bu përdorë, sa shpe mëra vesh. Për ma dur tash. Tash të kallzëne qa është syla për të zona. Shtash të kallzëne. Ne ko ke bu përdorë të sot krejt. Kur ju e det, tash tash të kallzëne. Dhe sa të mësej, pa të mësu. Ka për moje. Që me ke nërë me të Që ka lejtu me të, që ke normal. Që ti dur për mas. E runa zët. Në një për mirë me ma kry me të keq. Ashtu, krye. Keq. Pas a pos fajta donë edhe. Pas a pos me të në vend atë note. Krye. Pas ta një zonin mu. Po s'pal heq. Hiq më s'pal. Që me kalipet e një me ke bu budol. A të kallzoj dhe? Dhe sa të mësoj. Apo duhesh e të bu kështu? Ta të kallzojne. A po luj, a s'po luj. Ja. Se të kallzojne. Krejt kum ju myt. Taksirati pa pos pikë foj. Ja. Krejt kum ju myt. Tash ju kallzojne juve të zona. Qështu kum atë mojt, ta natën. Që tash unë e shkoj e marrë një shkëm, e rrijet këqyrin e të pres që tu, hajti mos ta njen. Kjo është mos u kthefsh, po qështu a? Që të pritëm. Për shemër e zot, me një një mirë, po duhet kanë krejt po kanë hajkore me ta. Ç'ma punë punën kështu. Më vlisi me kon, në farë hasmi tina ja ku me dita. Heru na zotënira me bo mirë me ta që që ma kthe me të keq. Që vjen ka se pret. Më këtë nuk ka me merë mos po më gjuhën që më lidhe kështu veç. Inshallah më zgjidh se bëdolla krejt. O syl, a bashkë të hesh në kom të na, që të rejshën prune. Kur vallaj me ta bo s'kam. O Latif, nuk tu rej, po jam ka këqyri më të bo burë, njëri më të bo. Se dua vallohi me zemër, burrat e fort qështu i kam bo. Në këtë shtira qështu i kam bo burrat e fort. Se e mësu ti vesh në tomël e mësue. Mëre Latif, unë vesh për të këqyri më të bo burë, se me pakon dardoni deshën të kilon. Edhe çfarë punë e lyp ti, virën në dupë të në me të virë. Po jem ka të këqyri më të bo burë, më të bo njeri. Po bre cilë mos bësh të kësa farë dhe që ftohtë të mërdhina. Zgjidhë me Ku më të ma vje shumë, ty dardoni aftëfta në zetë. ma shumë mos zgat këtë punë kështu mo. Ha? Po me pakon ajtë ki desh. O Latif, po ku të vje ty armiku në ditë suhet dhe të a ki ftëfta a ki në zetë. Dhe me Pa në vend, vendit kitë vro. Lëllë ballit ta ke dhonë plumin, bre! Ku e ki burrninë tonde, bre? Ha? Ku jeni burrat e sodit, bre? Jeni bo ma zi se gratë jeni bo. Të zona, bre. Kurgjë puna ju, ku e kini burrninë? Kër çfarë burrnie s'kini? Sylë, besën e ki që nuk kom marrë me të luftë, ka thush ti. Se me të për hajgare, thash për me qyllë lapë. Se me ti kom marrë, kërë me ka pushkën në dyrë, e në krajë gjithçka. Veç zgjidhëm se u bo aksham, e të shpia borë marak. Po ku të vet armiku, o Latif burri? Ku të vet armiku ty atë kon nona, atë kon baba te shpia bre? Pa i ta e lën lën bolli ta e plumin. Ai të vet ty a ki nona, a ki baba, a ki nona, a ki baba. Ai të vet hiç. Pa i të vret në vend vendit. Po unë veç i të kam shok e të kam dost. Po këqyri me të bo burr e njeri. Se due shumë me zemër due. E të kam shok ngusht e jaran moti. Se s'kisha lidhun e ty kështu kur, për, për të sa men unë e kisha lidhë ty bre shokun tam kështu në. O Sylë, po me na poshtë na ke lidhë kështu hërë, a me të bomë. Keshën këtë mahalla me neve. Po zgjidhë me mos vane shumë kë mo. Po bo njeri e burr. Kur më të zgjidh nuk kam. A neve la të Njeri e burri. burr jam. Kur? Po mos bë kështu mo. Ja. Alo si e bo ti njeri, si e mush men, alo ti. E pe Dardanin, ku më gjujti pat më myt mue. Po ty, ai bëti ki myt ven. Po deri sa të mushësh men, e të bohesh burr, unë e shtu më të lonë ty me flet. Të notën ke me flet të ti. Sylë e kje sa të besën e zotit se mo kur nuk iku, se ka bëha që ika. Se nuk e po ta mrefa qëllimit keq. Po Po, zgjidhë po me nuk mos e më vano ki mo. sefte ti që po i. Është hera e treta e katërta që mi këti mua më levetën. Mo në të kur ato ta kish me dije. Po nesa mas nesi më të morë ty lufti, pas ke më mlon vetën, më mlon lëq. Mo në të ato A besën këtu e ke mua më besën. burrni, e thuj ja jam me ty. Si ata kushërit e mi për shembull nesa mas nesi vinë me luftue, krejt ikni. Çka është E burr? mlani mua. Çka është burr zgjidhën pashon e bob. Me bo me dit baba jote edhe nona jote, që të kardu pushka. Për shpija të kënë qitë më ti. E pe, fukare, fukare, po ma mirë se ti me gjuhë me, me na vro. Çfarë burrni e kije ti kështu? As burrni, as trimni, as sens kish pos pej ti e hiq. Ti e pe, e pesta hera gjashta, që mik e mle vetën. Çfarë burrni është ajo? Ai çfarë burrni e çfarë trimnie po më jep ti mua kështu? Po ty pak më ta bo qështu. Unë thash mo nuk lon rren, ato ta Po kish me pak dije. është ty më ta bo qështu. Alo mazita kisha bo. Se s'pas Po ke, kanë mirë më të s'pas ke virë besë krejt. vet. Krejt të kom mirë më të virë ty. Po, a? Po çfarë fytyre ki ti? Mëre të veçel. A ke po Alin? Fukare, fukare, po ko zemër është i furt. Po kur gjë puna jote hiq? Tu zanë, me bo me dit kush rejtë e këshia që kam që, se shokut tut. Po kjeshin bre krejt me mua me ty bre. Bre tu zanë, bre kur gjë t'ki pat puna jote hiq si shkom. Si shkom puna jote sen. Tu zanë. Dy hera tri gjujti pushka në të të rëzaj. Kur më mësu s'ki as me gju pushka sen. Po ty pak më ta bo qështu, alo të shalon lievën. Më të mërdhi krejt. Se të natën që ku më red me ku më të ruhe. Hiq më thanin. Qysh mu nisën e me ty luft. Po e Ramadani plak është, me një gisht vogël ty të rëzën. Hajt kallzëm ty mu, qysh mu nis me ty luft. Në kërmëzënja, më se bajti gati. Syl, ku të shpuna mas lezën e ma ndryshe jam, i dhozën ma shumë, nuk jam bashkë më në ti që i ligë. Nuk jam në fëmija xhami i vogël. E poshën e çfarë burrni e kije. Aj dy herë gjujti. Pa të më të lonë sa katë në vend që atë më të lonë. Po i ke që që 7 herë 10 herë që ari në kopë me ta, ti ik. Pa e dyve në ka gjuj, e veç mue. Po po veç me të parrok që ato e sa katë kilon. Veç thonë të të notën që të këna me nejtë. Dhe sa të bëj njeri, të bëj burë. Syl ti ka ta dole më së gëtë, në besin e kije, që atë më të shku me bo. Ata që na ka me vro bashkë, gojë më s'kije. Në besi nuk të prej, ato ta kish me dje pej sëtët. Veç tonë zgjedhëm edhe mëse bë ma të madhe këtë punë. Mëse morën e vesh tonë. Jo la u dëk burrnia jote. Dy herë ta dhash më mësue, tri herë a katra sa herë mësove, dy herë të rëzajnë të pushka. Edhe nuk u bo nome, e sa është Pa kur që çfarë marrë. më po s'është puna jote kur gjesh? Hiq. Në thashë se s'ka pas, kush burrë shkon dërë. As i madh as i vogël. Kur puna jote ti më mësu kur s'ki hiq. E, a nuk është marri për mua nesa mas nese më në thonë Dardoni Alia që është më të lidhë? A? Nuk kam ftyrën e për shembull mi thonë kushërit. As as kushërit unë s'kam besë në kushërit mi. Nuk e ma bo atë punë ata. Pas në kushërit mi unë nuk kam besë që nesa mas, mas nesi qështu ma bojnë si ti. Me ikë pi shpije. Kjo marri. Marria që më the ti mu pore po shkoj pi shpije. A hiq se tu tani e në përuat që atë folë për neva? I ka ro pushtetit Sylë Pashës. është marri për shembull me, me na dojë faqja zezë neve. Latif. Me thonë dikush hallku, akraboja me thonë, jena Sylë Pashës e Latifit, ju ka dojë faqja zezë, ju ka ro pushteti krejt, se në ata s'ka hiq. Di biduza. Kjo është marri për neve që i këna bo. S'muna me largojnë kërku e që atë fasin hallku. Pa leti që, që e folin hallku. është marri nëhet që po folet për neve. Më në ro pushteti neve. A di çfarë zingina që na kona? Sa këna pas pasunije, sa këna pas, të i këna pas. E më na fol tash në përue da me thonë hallku jella, Sylë Pasha e Latifi, sen s'kishin. Ke marri është. Më dha besu ti veç ato ta ka bo se me ty kur s'ka mujt me shty. Se ti e konë gjithë e konë pasha, e konë hëndane, e konë i zoti. Po po veç ata të, ata qena ma kanë bo këtë punë. Se kush njëri gjallë s'ka mujt më ma bo. Veç këtë mund të këtë ka dalë pak, ndre dhe në gjesh që thujnë. Aj ti se ka dal dole, se ka menu pasha larg. Larg ka menu pasha për këtë sene. A ke po dhe shumë pas me konë të kësi me konë po, qenë i sharët. I zoti bëllesh. Po, po, Ramadani me djelët vetë, edhe Bajrami që i ka shti aty, se Bajrami ka këtë faje që i ka paran në punta. Se s'kishin mujtë mu bo kështu, kur zingina kështu. Që kam bo pasuni. I nati po m'vjen. Pej fukarej mu bo zingin. Se nuk muj kërkush mua me më thonë diçka. Edhe në dikush me konë naj madh se une. Une jam Syla. Syl Pasha, Syl Zingini. Syla mi krejt ka me konë. Me krejt mi kitë na in, ku me konë une. Se bua be babgjysh. I kom pas trima e zingina e tëna. është marre për shembull më më dalë faqja zezë më më thonë. Ja Syla e kilqu këtë vend. Po kum qëllu edhe të shak ka që i lik bre. Pas di që më këpë edhe mua bre. Ku, ku. Dhe me lupi me qkaj. Kejt dhe më ko. Kejt dhe me lupi. Unë jam Syl Pasha! A je të një Latif? Ku je Dardan bre të vras, në vend vras? Ku je? Dil Dardan se të liva, dil ku je të vras? Të vras në vend, dil, dil ku je, dil. Dil të këqyrëm ku je, të kam zhbur. Dil! Dil të vras! Ke me diti kush e Syla! Dil! Aj, ku kunon që pas kalon, Dil! pas kalon me shet, aj me dhe, aj. Dil që të liva, ku je të dhënë? Ka i re se kë këtë ranu më që i të po kështu. Ku vete? Ku peshebrës, po të fëzëjët po më duket ty. O, si, po Latifja, mos ma drejto, por zotën, nuk e më dardoni, po këshyre mirë që e të bo. Pa ty kë këna të dëgjua! Pa të vrasë edhe ty në këtë vend vrasë! Njëjtë si kur ata të vrasë! Të xanë bre! O, di që po më qep në dhe une, që ku e ty në këtu? Ju vras, krejtve bre, ju vras! Po di që po më qep në une, tuz nuk jam! Që ku e Syla ju vras? Syl Pasha kësaj dësht! Krejtve ju vras! Unë e s'dim të më qep në, jam burr! O, Syl, po në Latif jam, t'ja po më she. Në të kërkon nuk pesha, as Dardon, as Ramadon që po thue, dil Dardan, dil Ramadan që po këshy me gjue. Po ti pasi lu meq, veç po ti fëthyen ty. Po hajde s'këtëm ka dole. E mos ma, mos ma në më kështu punë. Besën e kise kom me të mu gjithë. Se po më dhime që përshaj kënë qatën që që botu i sëd. Se këtë ke lu shifiqi kështë meq. Kërka nuk i heq. O, lot, aty ju bona më të dhimtë, na? Ha? Po më dhime se nuk jem të lartë na. A unë të ka këna met në ty më të dhimtë, ha? A bashkë na rrit, bashkë na me dek. O, unë e veç për të mirë e pota. Se për shok ngusht të kam ty e du shumë. E të kam shok e jaran ngusht e të lëqaj. Se unë e veç për më të bo njëri e më të bo burë të lidha. Që shtë bre lot, armiku ta bën e të lidh edhe ma zi se une. Jo, inshallah, s'ma bën armiku. Të gjithë duart, të gjithë ta i kije që ta të latet. Qa më bone e hajtë. Që ka dole. Që ka këta pi krejta. A ma ba hallall Latif. Për këtë punë Hallall po ta bëj veç se kom prit qëto për ti. Po tash edhe njeri gabon kërë. Latif, Fal. Na nesa apet kësmet dolëm e mësuëm me gjuhë. Me pushka? Po. Ku më mësu? Ja, ku më të mësu, ja më të bo njeri, ja hiq. Burë, ku më të bo. Po se do të më rrasë grabim. Se ata qena, ku me, me vra, me likvidue. Me zhduk, s'kam qare pa i likvidue. Je më na dalë ftyra e zezma. U krye mo me ta. E, Hajde Latif shkojmë tëra aty më gjumë, e t'hina në mrena, e mos të di kurkush që jem këtu hiq. Hajde Latif të hura. Tëra aty po ta Po, po, ka ta dole më të shen Latif kurkush që jena kësaj dhe hiq. Hajde Latif ta më mësoj venin ku e lo pushkën, e rast me vije, na i sen me bo me ndërë. Po kështu e dhe na? Po, ta më mësoj venin, që tu e lo pushkën, Fikën ti e di tash ku kom lënë qësh aty. Po atë po. As nevojë Dardoni, a naj armik, a naj sen me na ardh. Atë na jap të fika. Na ku e do. Këtu, këtu e vjen nalt. Tre Latif që të pushkën e virri. Shtë në traja. Po, edhe që të ka ne, po në zakonisht që të gjithë e lo. Po e kësha pa harru në pemë ato, edhe thikën e di ku e lash në qësh Po të në hajat këtë. Që ato gjithë e lo kanë i thikë unë është skejve, edhe dhe drapnëj edhe sakica dhe këtën i lo, I kam në përqysh që ti mësej kësmet sonte se nesa ti mësej, po hajde tëra aty më gjonë e hina mrena pim kaj kafe, kaj se ka diçka. Diçka të na vyni mon. Kaj uja diçka. Pasi vej na plot pasi. Po, po, që të janë krejt, ti mësoj në krejt sonte ose nesa kësmet ti mësoj. Latif nesa kushërit të vi. Po. Prej nesit po lufta po kris. Dardonin pe likvidojmë. Ata i mësoj kushërit ka pak me gjuhë, ata mirë din. Po, do të më mësu apet ka pak, se ka vjen e qysh vjen aj për shembull, edhe pej nesi pjanisëm edhe me liftue. E tani për Ramadonin e Alin, unë e kam kallaj ata. Ata e kam kallaj. Se qysh kallaj? Ata kallaj e kam, sa ura e rataj. Që këtë Dardoni më tu gjithë pejtina se kë po dike me gjuhë. Kë për e janë ma të spërë, këtë gjithë e. Unë e pejtina po. A, këta Alin, edhe Ramadonin, këta styna, stutna pejtyne se s'din hiq. Këta e ma të buta. Po çfarë më ta, ta të zonën krejt? Më stutna pejtyne hiq. E, nesa kësmet me kushere me akrabo e pishkojmë, pe likvidojmë, kaj pishdukum. E, kësmet edhe punën e Bajramit, se keshtu të harrumet kallzue. Po. E kum qu nirin, me shku m'ja cjof, me kual, me gjo, me qa ko krejt ato. O, mirë pja bëshe. Një sa të pëqeshën punë në Terezi, po më duket. Po normal, për që ta syla ka punue me, me, me men. E ka bo këtë plane krejt. Syla pa plane kur nuk rrin. Syla me plane të veta të mira i ka, e dhe vetë qysh me punua. Edhe me jetë për para. Ndështu e shumë edhe që tu Latif. S'ka me jetë kur gjo motë na. Edhe që tu Latif e kem rostin. Që tu e kena mundësin. Edhe që të bon me lqun, e na ro krejt. Na ka rrë. Mjesën për të, ke për Krejt, u krye më puna jënë. Je, inshallah. Pasha zëtë e pa. Mëse o Që të kena mundësin. Te Bajrami, me ja cëf që është qysh me nëva unë që që kom bo planet e mija, edhe Dardonin era aty me, me kuqere me kësine. Dhe për Ramadanin, e Alin, ata i likvidojnë e. Ka da ka dole, unë ata veti pes ma të i gjykë si janë. Bash kallaj se ki, jo? Jo, jo, ata dy unë e kom kallaj. Te Dardoni kom pas pak problem. Tash me kushere nesa ju qesën pik, e mësuem, e i gjujmë. Ato kom quhet te, te Bajrami, mja cëf, me kual, me dhi, me çako, me gjo, krejt gjotë mja cëf. Po hajde mos na nxë Po, tjerri, shkrim aty në po tjera aty në gjonë, e ina në mrena kem llaf për me bo sa dush. Dejnë sa ba. Shkojmë ka dole. Hajde Latif të kryna si ma shpejt pak gjonë se edhe u ftoh pak kua për she, e, e terë, e në ndë tjerri. Qëre drop në thikën ku ta kum lonë, dhe drap në i ki që taj da unash. Ti mësej edhe njesën sa ba ku i kije. Po prej ka mirë. Po, thika hajde tjera aty më gjonë sa hura, e ina në mrena tani kem llaf për me bo sa dush. Hajde. O, me ja bo një shumë ka dale.